Më komentoni pak, më spiunoni pak atë pidh motre, bur. Më vdek djali kam për ta kapër, vdek denar, atë se lej, më për kokë çunit. Kam për ai është në Gjermani, majnë karin, s'kan ç'më bëjnë. S'kam ç'i bëjnë njëri tu në Shqipëri se hapin punë, vari karin. Ku e ke varsën? A ne e kam varsën. Po për kokë çunit me rëp shtëpi kam më vdek denaro kam për t'ia bë shurrën në kokë, për kokë djalit. Po po, po veç magjik. Po s'është ai Klod Osman. Jam live, kush më shkrujti i shok këtu. Atë ke, ku është ai Klod Osmani? Ai ja kështë qi motrën pidhër. Për kë e ka? Ai pidhër ropsh në Gjermani më burr. A tjetë ai Klodi shtu lajfer. Do i them Klodit, aman er Klod do i them. Arbër e ka emrin ai çuni. Në Hamburg është o kos. A është larg Hamburgu, mos i jep famë. Po ç'kërë se do t'i japun famë atij motrëqimit, s'ka qërë. Për kokë çunit. O çuna, a ka një çun aty në Hamburg ja qifsha rëp që na respekton. Ë? A kena një shok aty në Hamburg? Klodi rrin në Wuppertal. A është larg Wuppertali nga Hamburgu? Valla? Ë? Sa larg është Wuppertali nga Hamburgu? Është ai Ar, është i çun me emrin e Arbër, Arbër. Ja qifsha tan gratë e fisit. Ja qifsha qin të ket më qin ke më të fortin fis ja qifsha gocën mu m'pjell. Ngjoje të qifsha motrën se ti je rëpqim tiktoku me ty nuk merrem se ti je pidh ty kam me ta bo shurrën në kokë më vdek denaro po s'ta bona do i do i bëj lanet ca lek kam për ta qi fisin pidh po po të them vetëm kaq qin të kesh më të fortin e fisit ja qifsha gocën mu m'pjell kushdo qoftë ai. Që është i fisit tat që e ma të fort, ja qi gocën n'pjell. Ja qi grun mu n'pjell, ça me i thënë më. Hamburgu është në pidh taru. Po kam për ta kapër do më dalin një çun në Hamburg që e kena shok. A s'kena një shok në Hamburger? A, a s'kena një shok në Hamburger, një çun, një, një shqiptar që ka nevojë për një lekër. Në Hamburg. Do marr një më vdek denaro, majni me në çuna. Më vdek çunin nëse nuk kam për ta kap atë. Për kokë të motrës, se ky është jashtë. Tim për këtë më hajn karin, ja ja shurrën në gojë kam ja bo. Për kokë djalit, po nuk kam ja bo shurrën në kokë. Mi shift që jeni rëp. Ta shifsha motrën, pidh rëpsh. Ta shifsha, ti shifsha tën femrat në fis, me goca daje, me goca halle, me, me gocë teze. O çat sa pagun, më rëp shtëpi më dil në privat të them unë. Jam për t'ja qi rëp, kam e i dhënë famë rëp të motrat ekstreme rëp. Tan jetën kam e qenë i famshëm prej shurrës time rëp. Shkoj unë pa lekë. Po kape e njoni atë pidh motre, kape. Ju ere rëp qima që shani njerëz nëpër në TikTok, ju qifsha familjet në pidh. Ju që shani nga TikToku. Jeni motërqira TikToku. Kupton që jeni pidh ropsha? Si jeni burra, ju jeni motërqira. A kupton, jeni pidha motre, çuna pa sedër, pis, fisqira, motërqira, doni famë si ropsha. Ça me ju bo? U ti for Ça e ke ti? Fotis, ta qi grun pidh tyre, e rëpqir, ta qi atë fshataren pidh, motërqi muti, ta qi grun pidh ty. Më shkruj pak o koz, nipçe jam se ta kryun. O nipçe, a kene, a kene i robë vlla, robë që aty në hamburger? Hm? Ta kapin atë pidh motre, bur. T'ja bëjnë shurrën në kokë, mos t'i bëjnë asnjë gjë. Po kam ja qi familjen e Arbrit. Kam e i dhanë unë fama atij motre. Pa ish budalla është njeri. A kupton, e një rëp varri kare në bur. Më vdek denaro kam ja bo shurrën në kokë. Për kokë të çunit. Më vdekta e motra, nëse nuk ja bëj çu, nëse nuk ja bëj shurrën në kokë, qofsha më pidh ropshi. Më ja qi motrën pidhë bur. S'ka gjë, le të shaje, po nuk ka problem. Po qa disi fort ma kari, mu sa vetëm kanë shajt mu, po më rrot kari për atë. Po kam për t'ja bo shurrën në kokë, për kokë denarës. Atë pidh motre, atë serb pidh rëpsh. Y ta qifsha motrën, ty dhe Serbis. Serb pidh rëpsh. Qifsha motrën pidh gjak serb. Qifsha rëp. Po qa dise se s'merë me rëpqira rrugësh unë. Të janë pidh rëpsha rrugësh. Të janë motërqime, o dag. Unë aty unë ja qi motrën, bë me pas për ballat e ja qi fisin pjesë. Këtu në TikTok bëjnë gjithë si të fort. Ma kupton? Këtu janë krejt të fort, o bablok. Në TikTok krejt janë të fort. Krejt thojnë unë, unë, unë. Po unë me rëp shpije me e pas për ballë, mu qifshin rëp nëse nuk ja qi fisin pidh. Po qa me bo? Janë pidh ropsha, TikTok.